jemi në studio, mirëmëngjes për gjithë ju që jeni duke na ndjekur dhe në këtë mëngjes do të flasim për një tjetër studim, i cili është zhvilluar nga Organizata e Ushqimit dhe Agrikulturës. Bëhet fjalë për barazinë e grave në sistemet agroushqimore. Kjo regjinore që ne kemi shumë qejf me gjë dhe sipas këtij studimi, nëse grat angazhohen më shumë në sistemet agroushqimore, pra nëse grat punojnë më shumë në bujësie të tjerë, mund të kemi një rritje në ekonominë globale me 1 trilion dollar megi. Dhe, gratë në Shqipëri, mendoj se e bëjnë këtë. Absolutisht, dhe ne kemi në Skype Erdgin Manen, ai është autori këtë studimi, është shqiptar, është ekonomist, na vjen mirë që kemi pjesë të kësaj organizate botërore dhe që është pjesë e këtij studimi. Erdgin, mirëmëngjes, faleminderit që jemi në panorama e mëngjesit. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi dhe ju falenderoj për ftesën. Klevi e tha që gratë shqiptare e kanë në kapacitetin e tyre që pse jo të bëjnë ndryshimin në botë, po se po edhe në ekonomi. Apo jo, Erdgin, e beson ti këtë gjë? Unë besoj, gratë shqiptare ka një potencial shumë të madhë dhe ne mund të shohim edhe si në vënd, ashtu dhe në diasporën shqiptare ku kemi gra shumë të sukseshme si ekonomiste dhe të gjithë fushat. Erdgin, dalim fillimisht të ka angazhimi juaj në këto organizat, sa vite keni që punoni, ndoshta eksperiencat tuaja të më parshme të cilat të kanë çuar më pas drejt hapave edhe më të mëdhenj, dhe të jesh pjesë kësaj organizate, të jesh pjesë studimeve të tilla që janë le të themi 11 vite që bëhen me një punë dinjitoze dhe voluminoza. Si ka qenë gjithë angazhimi juaj? Shumë faleminderit për pyetjen, Megi. Të them, unë kam 16 vjet që punoj tek FAO. Unë jam një ekonomist që kam studiuar në Itali, ashtu si shumë shqiptar të tjerë shkova në Itali për të studiuar. Dhe mbasi mbarova dhe doktoraturën në ekonometri, fillova të punoj si konsulent ekonomik në FAO për para 16 vjetësh. Kam punuar në zyrat të ndryshme të FAO, në zyrat statistikore, në zyrat ekonomike për sigurinë ushqimore. Dhe tani në 5 vite të fundit kam punuar në sektorin e barazisë gjinore dhe fuqizimit të gruas në sistemet agroproduktive. Çfarë të ka lidhur me këtë sistem? Pra, pse je fokusuar tek agrikultura? Është një fushë shumë e bukur, por çfarë të ka lidhur? Ndoshta ai qëllimi që i ke vendosur vetes për të çuar diçka përpara? Të them të drejtën, unë si background jam ekonomist dhe është më tepër situata personale që më ka shtyer të punoj për barazinë gjinore. Faktikisht, unë fillova të punoj për barazinë gjinore dhe fuqizimin e gruas, fiks mbasi lindi vajza e dytë, dhe mendova që unë duhet të bëj diçka për të ardhurën e tyre. Dhe tani, sot kam 3 vajza, dhe mendoj që ato duhet të kenë të njëjtat drejta, të njëjtat shanse që dhe meshkujt, kështu që jam më së motivuar të punoj në këtë fushë. Unë jam e lumtur që dëgjoj nga një shqiptar këtë gjë dhe absolutisht, a mendon që ka barazi gjinore, le të ndalemi tek vendi ku ju jetoni, pastaj edhe ndoshta në Shqipëri si e shikon këtë pjesë? Duke qenë që merreni me studime dhe ndoshta jeni më të kthjellët në të dhëna, në statistika, në mënyrën se si e keni parë edhe nga afër. Për sa i përket barazisë gjinore, ne gjithmonë flasim për vendet në zhvillim dhe vendet të zhvilluara. Përse i përket barazisë gjinore, të gjithë vendet e botës janë në zhvillim. Vendet skandinave janë shumë më përpara nesh, sigurisht, por akoma kudo ka punë për të bërë, për të arritur barazinë gjinore dhe për të arritur fuqizimin e gruas. Përse i përket Italisë, dhe Italia ka problemet e vetas, ashtu se Shqipëria, në nivel global mund të themi që në 10 vjeçarin e fundit ka patur një progres shumë të madh në këtë drejtim. Por në shumë parametra, në shërbimet financiare, në digitalizimin e gruas dhe aksesin në internet, dhe sidomos edhe në pronësinë e tokës ka një far në të kuptim në pronësinë e tokës. Në të drejtat ligjore për pronësinë e tokës, më para jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë botën, grat akoma kanë probleme për pronësinë e tokës, kanë më pak prioritet se burrat që të kenë të drejtat ligjore mbi tokën. Dhe kjo ka shumë probleme, për shembull në zonat rurale, në qoftë se grat nuk kanë të drejtën e tokës, ato nuk mund të marrin uazime nga bankat, dhe kjo krijon probleme dhe hendeke të mëtejshme në mundësitë e tyre për të rritur produktivitetin dhe të arrinë dhe të gjithë potencialin e tyre në zhvillim. Tani, Erdgin, të ndalemi konkretisht të studimi. Ju thoni dhe si pas rezultateve përfundimtare të studimit, barazia e grave në sistemet agroushqimore mund të rrisë ekonominë globale me 1 trilion dollar.
Tani, ju folët për barazin gjinore, por tani kjo kërkon që ti imponoj grave punën në bujësi, studimi, do më thënë, thell-thell, gjetjet janë për mos punën e grave, do më thënë si pasoj mos punës të tyre, janë 1 milion, 1 trilion dolar humbje, apo për shkak të punës të tyre dhe jo të meshkujve. Tu dhe ma specifikon pak të, më flasësh pak më gjersish me studimin? Pa tjetër, studimi, si çdo studim, ka shumë kushten për të arritur në rezultatin që ne kemi marrë. Për shembull, ne nuk duam të imponojmë grave që të, ato të punojnë në agrikulturë. I vetmi asumpcion që ne kemi për punën është që gratë të kenë të njëjtën barazinë në prodhimtarinë e punës së tyre. Të kenë barazinë në prodhimtari edhe në aksesin, edhe në pagat, në pagesat që të marrin gjatë punës së tyre në sistemet agroproduktive. Dhe agroushimore. Përsa i përket këti simulimi që ne kemi bërë, ne mund të themi që është një stim e ullët përsa i përket, sepse kur arrihet barazia në fushën e bujësisë dhe në fushën e sisteme ushqimore, ne mund të kemi edhe shumë multiplikator të tjerë, shumëzues të tjerë të prodhimtarisë, që mund të rrisin akoma tepër këtë efektin global në GDP dhe tani duhet që të angazhohen më shumë pra. Nëse pra ky projeksioni i 1 trilion dollarëve si realizohet? Nuk është, unë them që nuk është problem i pjesëmarrjes së gruas dhe angazhimit të gruas në sistemin agrikultur. Është më tepër një problem të cilësisë së angazhimit të gruas. Gratë që punojnë në këto sisteme duhet të kenë të njëjtat drejta, të njëjtat shanse, të njëjtat oportunitete të barabarta dhe me meshkujt. Atëre, fillimisht ndalemi tek mënyra se si keni operuar për të nxjerrë një studim dhe pse bëhet një herë në 10 vite ky studim. Çfarë studim... kapacitete shka dhe çfarë vështirësish operacionale ka që merr kaq shumë kohë, si e keni organizuar ju punën? Çfarë ju është dashur nga terreni për të përthithur dhe për ta përkthyer më pas në informacion? Ky studim, studimi i fundit i këtij tipi që ka bërë FAO, është bërë në 2010-2011 dhe kishte si synim paparazinë në bujësi. Inovacioni që ka bërë ky studim 10 vjet mas studimit më parashëm është pikërisht zgjerimi i fokusit për te i bujqësis. Bujqësia është lidhur edhe me dhe sektorët tjera ekonomikë si tregtia, përpunimi ushqimit, shërbimet ushqimore, që që ne kemi trajtuar në mënyrë më... Cilat ishin shtetet me bazë kampion? Pra, kampioni që ju morët për ta studiuar më pas, cilat ishin në zonjat që ju bët bazë kampion? Ky është një studim i madh global dhe ne kanë qenë shumë persona, ne kemi kontaktuar shumë ekspert nga të gjitha fushat e sistemeve agroushqimore, nga Banka Botërore, USAID, Bill & Melinda Gates Foundation, dhe synimi edhe kemi marrë parasysh me qindra studimet më të fundit për sa i përket këtij sektori. Dhe studimi është global, ne nuk kemi përqendruar shumë në vende ndryshme, megjithëse përdorim kampion në përvende specifike për të trajtuar probleme specifike, por studimi është global dhe kemi parasysh të gjitha të dhënat që ekzistojnë sot në botë për sa i përket barazisë gjinore dhe fuqizimit të gruas. Ju angazhuat pyetësor, angazhuat studime, angazhuat trajnime që mund të keni mbajtur, ju angazhuat seanca që patë diskutimin tavolinat hapura të mbyllura me media pa media, çfarë si organizuat ndoshta punën dhe si dolët në këtë përfundim? Jam shumë kurioze të di dhe mënyrën se si është organizuar. Siç po ju thua, kjo është një punë shumë e madhe dhe ka kapitujt të ndryshëm. Ka kapitujt që përdorin të dhënat që ekzistojnë nga Banka Botërore, FAO dhe organizatat të tjera ndërkombëtare dhe ka studime specifike që ne kemi bërë të për shembull, për sa i përket reziliencës nga krizat ekonomike, siç është ajo e Covidit, ne kemi bërë studime në shumë vende të botës. Për shembull, një nga botën në kapitullin e 5, kemi bërë studime në zonat rurale në Azin qendrore. A është pjesë e këtij studimi edhe Shqipëria, meqense janë të gjitha vendet e botës? Shqipëria është pjesë e këtij studimi, janë 3-4 vende në report, kur Shqipëria është të mencionuar, si pronësia e tokës, sidomos kemi të dhëna mbi progresin që ka për Shqipëria në papranueshmërinë e dhunës në familje, për shembull. Shqipëria ka për një progres nga 30% që ishte para 10 vjetësh, mbi 10 vjetësh,
që e quanin, si domos gratë e quanin të pranuar dhunën në shtëpi, të shi më pak se 10% e quanin një gjithë të tjilë të pranuashme. Kjo është një progres shumë i madhë dhe është nga progreset më të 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 më A patët mundësi që të kuptoni se si janë të atashuara ato në këto politika, apo i ndihmojnë politikat shqiptare gratë në agrokultur? Politika grua shqiptare është gjithmonë më shumë, ka një pjesëmarrje akoma të madhe në vendimarrje në politikën shqiptare. Kemi një progres të jashtëzakonshëm në vitet e fundit, por megjithatë ka akoma shumë punë për të bërë. Unë nuk jam një ekspert i nuk e njoh mirë situatën, kujësisë në Shqipëri, por njohë si qytetar shqiptar, kam parasysh se sidomos në zonat rurale ka akoma shumë punë për të bërë. Cilat janë vendet që ndoshta mund të marrim shembull, Erdgen, pra që kanë politika shumë të mira mbështetëse në agrokulturë, duke qenë që ne e kemi të trashëguar pikërisht agrokulturën, vetëm se nuk japim rëndësinë që meriton? Për mua është shumë e rëndësishme të krijohet ambienti dhe kushtet për agrobiznesin. Që për shembull po të shohim edhe në Itali, kemi probleme të ngjashme, ne kemi shumë probleme përse ne jemi vend pak më i varfër, por kemi shumë probleme të ngjashme me vendet perëndimore. Ne kemi një problem demografik, kemi tokat që po rrinë të papunuara. Duhet pak një subvencionim, ndoshta. Subvencionim dhe duhet që puna në agrikulturë të quhet e bukur, të quhet të vlerësohet. Bëhet sërish tërheqëse edhe të ketë dëshirë qytetarëve për të angazhuar me të. Eksaktësisht, patjetër. Ky është suksesi me vjetërin në Itali, ka shumë të rinj që po kthehen të punojnë në bujqësi, që nuk duan më të rinj në smogun e qyteteve, por duan të rinj në ajër të pastër dhe duhet kohë që njerëzit të fillojnë dhe të ndryshojnë. Gjërat ndryshojnë mbase jo në kohë të shkurtër. Sidomos, ju më pyet më pak më parë, Megi, pse ky raport bëhet 10 vjet? Se janë shumë elemente, shumë faktorë që nuk ndryshojnë brenda një ose dy vjetë. Sidomos stereotipat e social të gjinisë duhen dhe mentaliteti duhen shumë kohë. Por ky raport përqendrohet pikërisht tek që edhe investimet dhe politika duhet të mundohen të ndryshojnë këto stereotipa. Si duhet ta përdorin në politikë bërëse të raport? Pra në momentin që hartojnë politika në agrokultura, duhet të referohen këti raporti për të pasur parasysh më pas që të marrin vendimet të dura në bas një raporti global? Fakti është që politikat e me parashme përqendroheshin shumë tek barazia gjinore, që është vetëm simptoma e problemit. Politikat e tani që duhet të arrinë, të ndryshon edhe thelbin edhe shkaqet e pabarazisë gjinore, si shtash edhe mentalitetit, dhe duhet, sidomos, unë atë që shohë më tepër, po bëra një kërkim mbi studimet që janë në Shqipëri, punohet në Shqipëri, punohet shumë me gratë, po sidomos duhet të punohet shumë dhe me burrat për të arritur barazinë gjinore. Absolutisht. Janë shumë parajgjuar, gjithmonë pritet vetëm për gratë, por nga ana tjetër janë edhe burrat që meritojnë pajisje drejta saj edhe gratë, po? Jo, e kishte më shumë ndoshta Erdgini në qendrimin që edhe burrat duhet mësojnë si të trajtojnë gratë, apo jo? Jo vetëm, janë të gjitha gjërat bashkë. Duhet edhe burrat të jenë të ndërgjeshëm për këtë situatë dhe duhet të ndryshojë edhe mentaliteti. Unë kam shumë besim, ndryshe nga që mendojnë shumica, unë kam shumë besim të gjeneratët e këtë rinjë dhe gjeneratët e reja që do bëjnë hapër para, sidomos situata... Ndryshimin e stereotipizimin... Për të ndryshuar të gjitha. Dhe globalizimi po sjell edhe një ndryshim pozitiv edhe në shoqërinë shqiptare. Erdgin, ne të falenderojmë shumë për këtë studim voluminos që ju keni publikuar, për punën, për angazhimin tuaj që bëni në organizata të tilla botërore që kanë edhe një ndikim shumë të madh në politikat më pas për t'i ndikuar dhe për t'i bërë ato më të mira, edhe për përfaqësimin dinjitos që bën Shqipërisë që e pjesë e këtyre strukturave. Faleminderit Erdgin. Ju falenderoj për ftesën. Ditën e mbar.